A mund me prit prej opozitës me dalë me një kandidatur të vetëm për president? Jo, nuk ka logik. Nuk ka logik. Dalja e opozitës, më duket se o thonë disa herë, dalja e opozitës me një kandidat ose kandidate e legjitimon këtë proces edhe garanton quorum për çka na nuk jemi të interesuar mi bo.